çdo 12 metra, dy vende parkimi. Edhe lirohet plotësisht pista e bicikletave, njëkohësisht lirohet edhe trotuari, sepse sot trotuari është i pengum nga kjo shtylla, edhe njëkohësisht nga gjelbrimi. Po shtylla s'ka tek, shtylla janë mes. Shtylla janë mes të dy pembeve. Është me 4 metra krah gjatë për ndriçimin e rrugës dhe 2 metra për ndriçimin e kopsorëve. Me këtë ndërhyrje transformohet rrejtësisht si rrugë. Pastaj paralelisht duhet fillojmë gjithë prishjet dhe pastrimet e gjithë çka ka paleje plus gjithë këto tabela, historira të sistemohen, bëhen, pastaj vazhdojmë me ndërtimet me leje për t'i adoptuar, për t'i rregulluar, për t'i bërë një komplet transformim.